të thuhet shpesh, pa dashur të ndajmë edhe gjeografie, ku diun zona të veçanta, po janë. Janë se tani goca të marrin mbiemrin e burrit tylli. Çunin, mbiemrin, kush do ta trashëgojë mbiemrin? Sidomos ato që s'kan as çuna xhaxhallarësh, ku diun e kanë problem. Po mjafton të shikosh se si reagojnë kur marrin vesh që është djalë dhe si reagojnë kur marrin vesh që është vajzë. Po me qita të kjo disi ka filluar. Ka filluar, po. Kjo i takon një emisioni tjetër. Po, sigur. Të zbehet. Shqyr, po ndryshojmë pak do të kuptimet për këtë. Jemi në fakt në 6-7 minutat e fundit të programit. E kam të pruar me kohën sot, po shtema shumë e bukur. Kam një apel në fakt dhe duhet të ndajmë bashkë në të 7 minutat të fundit. Unë shpesh herë ndeshem. Është ndoshta çështë mentaliteti, mbase njerëzit nuk e bëjnë me të keq. Po, nga dëshira që kemi për të futur shumë hundot në punët e tjetrit, kemi një çifti për shkak të pa fëmijë. Ha mama, po ju çfarë bëni kështu? Kur që ne nuk e dim. Ai lëndojnë. Nëse janë, s'para mendojnë të kenë fëmijë, ai ka kushtet dhe e dyta. A janë të afta, mundën do të bëjnë fëmijë. I lëndojmë ashtu. Si mund t'i lëndojmë ne njerëzit? Unë kam dëgjuar shpesh, kam dëgjuar së fundmi, madje e drejtuara te një vajzë 23 vjeçare, a thua se ishte 103 dhe iku jeta pa bërë një fëmijë për shembull. Duke e lënduar dhe duke e bërë krahasime me të afërmit e saj që shikoi filani. Dua e kam shumë të rëndësishme këtë për ta ndarë. Edhe do ta nis kështu se e kisha këtu bisedë, do ta nis te, është shumë e rëndësishme. A duhet të vendosë njeriu vet kur do bëj kalamaj? Dhe ta kuptoj më vonë, a mundet apo jo? Se dhe mua po ma thuar këtë. Të gjithëve, nga ty fillon. Unë jam gjithmonë ta kesh vetveten në kontroll. Në dorë, ta kesh jetën tënde në dorë, mos lejosh domethënë që do të ndikojnë ai shumë. Të sigurisht kesh modelin tënd primar, të kesh modelin tënd primar të mirë, që i bazohet familjes tënde, po edhe nëse nuk e ke pasur familje të shëndetshme, nëse të shëndetshme ato normalin që themi neve babi nëna, nëse për arsye nga më të ndryshmet ti nuk e ke pasur atë model, ta krijosh siç e do ti. Me familja është pikërisht aty ku ti ke zemrën tënde. Te fëmia jot, tek prindrit e tu, tek shoqja jote, tek ajo krijesa që nuk është njerëzore, por që t'jep kaq shumë ngrohtësi, pra është familja pikërisht, domethënë është ky model, është modeli më pozitiv që njeriu krijon botën e tij. E Alban Sarova të pyet si ka emrin Çuni? Beko. Apo ka emrin e ka një emër ngjashëm me gjyshin, po kështu, me babain tonë. Se do ta ketë shumë kujtim të bukur kur të rritet. Do thotë, ajde çfarë fëmijë VIP jam. Është folur në televizion për muaj që kur isha me muaj. Së shpol pak, ja. E di, po do e ketë pytime shumë të bukra, pra, kjo është shumë rëndësishme. Do të vendosi vetë një familje se kur do të ketë fëmi? Ja, sigurisht, për çdo gjë një familje vendos vetë. Edhe kur do ketë fëmijët, edhe si do t'i rrisë fëmijët, edhe sa mirë do t'i rrisë fëmijët që është më rëndësishmja. Unë, ajo që them gjithmonë në këto panele ku flitet për familjen, për fëmijët, është që të uroj të gjithë njerëzit që nuk e kanë ende një familje ta krijojnë sa më shpejt siç ata e duan, dhe ata që e kanë ta ruajnë fort dhe atë strofë këtë vogël që mund të jetë familja edhe me shumë veta, ta quajnë si botën e tyre më të bukur, më të jashtëzakonshme, si bekimin më të madh që ju ka sjell nëna natyrë. Nuk ka si familje. Duhet të jetë gjë shumë e lezetshme në mbrëmje kur dikush të përqafon ose ti e përqafon atë. Kur ti kthehesh me vrap në shtëpi sepse të kanë munguar për kohën që ke qenë në punë, për kohën që ke qenë diku në dyqan apo ku diun se ku. Ti kthehesh me vrap, të merret fryma nga dëshira për t'i parë dhe kur hapet dera dhe shikon njerëz të dashur, qofshin pak apo qofshin shumë, janë të tutë. Dhe gjë më të bukur nuk ka. Kur martohet një burrë dhe një grua. Lidhja e tyre. Kur martohet një burrë dhe një grua. Po. Po çart. Ajo desha të them është marrëdhënia parsore. Ajo është një familje e re. Aty tani merren vendimet jo për fëmijët që s'ka kusht tjetër t'i marrë vendimet, por edhe për ku do jetojnë, si do jetojnë, çfarë vendimesh do marrin për shtëpinë e tyre. Ktu është forumi kryesor i familjes, burri dhe gruaja që fillojnë familjen e re. Kështu që nuk ka diskutim, pavarësisht se jetojnë në kontekstin e një familje më të gjerë, duhet respektuar kjo njësi si një gjë e re. Por ne si shqiptarë nuk duhet të mërzitemi kur na nxisin që të bëjnë më shumë fëmijë. Ne si shqiptarë kuptojmë që nuk jemi në Amerikë, as nuk jemi në Gjermani ku kjo mund të jetë e papranueshme. Ne e dimë që jetojmë në një ambient ku
futemi, fusim hundët shumë tek punët e tjerë, e të tjerëve. Kështu që mund ta superojmë duke e ditë këtë lloj kulture. Mia u them që e kam pushim sot. Por parimi është i padiskutueshëm. Po shikon se këtu ndërhyn jo vetëm po ti pse s'po bën një fëmijë, po edhe ua sa shumë fëmijë ajo të tretin, ua të katërtin, po shikon. A edhe kështu, edhe kundërta. Prapë kapele, prapa kapele. E dela do ta mbyllim bashkë. Po, është e vërtetë që shumë njerëz natyrisht nga dëshamirësia, nga dëshira për të parë ty sa më mirë, ta urojnë. Domethënë ata mendojnë se të urojnë ashtu dhe ata bëjnë realisht. Po, urojnë, po pse kërkojnë llogaritë? Po, forma, forma se si të ta kërkojnë këtë gjë, nuk është ajo nxitja për cilën ti ke nevojë, sepse hera herës ajo mund të ngacmojë një ndjesi tënde të brendshme që mund të lidhet me një paaftësi tënde për të sjellë në jetë. Mund të lidhet me një pamundësi që ai tjetër nuk e kupton fare. Dhe kjo dashamirësi, dashje pa dashje, lëndon disa ndjenja që ti nuk e nevojë ti lëndosh, ti prekësh, dhe nuk e pse t'ia lejosh gjithkujt, se kjo ndodh jo me një njerëz, po kjo këtë ta thon shumë njerëz. Për shembull, edhe mua më thon shpesh, tani kanë gjetur një formë pak më alternative, se më thonin, nga që unë ua kam thënë ja dy personave që kjo është një gjë shumë private, s'mund të më drejtohesh kështu. Tani kanë gjetur një formë tjetër që mua më pëlqen, se e lidhin pak a shumë me profesionin, thonë, kur të na bësh një fëmijë se na është rritur shumë mosha mesatare pallatit. A, kuptova. E kthejnë problem social. Po, po. E vënë para përgjegjësisë. Kur ma thonë mua, më kanë pritur rritën vet. Ju falenderoj të pesëve që ishit këtu. Ka qenë shumë e si biseda me gjithë secilin prej jush. A kam edhe një mesazh të fundit, nëse fëmijët apo prindrit nuk u shfaqin dashuri me puthjen dhe me përkëdhelje, kjo do të thotë që ata s'ju duan ose ju si doni ato, po thjesht jeni pak të ftohtë nga pikpamja e dukshme dhe evidente e shprehjes së dashurisë. Natën e mirë, falenderoj gjithë që ishit me ne. Faleminderit.